Arlin Çori i Lëvizjes Bashk ka qenë një nga emrat më të artikuluar të ditëve të fundit, sidomos nga kryeministri i vendit zoti Edi Rama. Unë kam kënaqësinë të kem në studio pikërisht kreun e Lëvizjes Bashk, zotin Arlin Çori. Faleminderit për ftesën dhe për mundësin. Atëherë do ta nisim pikërisht me kryeministrin. Kryeministri Rama ka kohë që e etiketon opozitën si sude, ndërkohë që ju veçon, ju konsideron si sude me gjyslyke. Ne që kemi probleme me shikimin, nuk është se na komplekson shumë fakti që na përmendin her pas here syze. Por pse ju përmend si sude me gjyslyke? Tani është për të ardhur keq një herë që kryeministri i një vendi, sado i korruptuar qoftë siç mendoj unë, e ul kaq shumë nivelin e diskutimit politik. Doran zemër, unë kisha qenë fillore që dikush nuk tenton të të bullizonte për aftësin time të shikuarit. Del një, ku diu, burr 60 vjeç do të thotë sa është Rama, edhe bie në nivelin e një, ku diu, kalamani trazavaç të klasës 3 apo të 4, edhe përpiqet të vërnë pozit apo të mfyej mua për, ku diu, për syzet që mbaj apo aftësin për të shikuar. Jo, më vjen keq për nivelin e diskutimit publik në Shqipëri, sidomos nga personi i cili ka më shumë pushtet. Mirë po, me sa duket, zoti Rama e ka humbur toruan, e ka humbur qetësin, sepse është vënë me shpatullën mbas murit nga protestat që ne, Lëvizja Bashk, kemi organizuar bashkë me pensionistët, u bën 2 javë që ne protestojmë, të mërkurën sërish pas nesër do të protestojmë për para kryeministrisë në orën 10, për sëri për pensionet dinjitoze dhe minimumin jetik. Gjithë shumë interesant fakti sepse zoti Rama, po të lëm pak më njanë në ofkën që përdor ndaj meje, përpiqet që çdo kënd që shtron për zgjidhje çështën e pensioneve ta quaj sude. Tani unë kam qenë adoleshent kur sudja e Rapushi me shok vjedhin shqiptarët dhe mbaj mend që aso kohë njerëzit fusin 10 lek për të marrë 30 lek për pak muaj. Besoj se ajo që e ka me skemën. Ajo që kërkojmë pikërisht, pra, ajo që ne kërkojmë në Lëvizjen Bashk nuk është që pensionet në Shqipëri të bëhen sa pensionet në Gjermani apo sa në Zvicër, po sikur të bëheshin sa mesatarja e vendeve të Ballkanit, nuk do ishte keq. Duhet pas parasysh diçka që paratë gjenden, ndërkohë që paratë është shumë e vështirë ti. Ja tua shpjegoj se si ndodh kjo. Ne jemi vendi me pensionet më të ulta në Ballkan. I kemi më të ulta se Kosovat. Pensioni mesatar në Shqipëri është 180 euro, në Kosovë është 228 euro. Në Bosnjë Hercegovinë është 340 euro, në Maqedoni është 410 euro, në Serbi është 440 euro, në Maltë është 450 euro. Sikur ne të kërkojmë të shkojmë drejt këtyre vendeve, mua nuk më duket utopi, nuk më duket as katastrofë për buxhetin e shtetit, por më duket një drejtë minimale. Ne kërkojmë minimumin jetik. Çfarë do të thotë? Që pensioni minimal në Shqipëri të mos jetë poshtë nivelit të ngrënit bukë, më kupton? Vërtet është utopi kjo, të kërkosh që shteti t'i mbështes njerëzit më dobët aqsa për të ngrënë bukë? Vërtet kjo është, ky është sudizëm apo rapush xhaferizëm? Zoti, kur kërkon të plotësohen nevoja bazike, jo që gjithsecili të bëj pushime në Hawaii, jo që gjithsecili të ketë, ku diun, një vilë luksoze, po që thjesht haj bukë, që thjesht paguaj ilaçet, dhe fakti që zoti Rama përgojon këdo që shtron çështjen e pensioneve. Ne Lëvizjen Bashk kemi vite që e shtrojmë këtë gjë. Kemi besuar te kjo çështje, atëherë kur gjithkush, Rama, opozita e vjetër e kështu me radh, i nënçmonin pensionistët dhe kujtonin se gjithë secili kishte në xhep. Forca jon për ta kuptuar dhe për ta studiuar çështjen e pensioneve dhe për dhënë një alternativë që është programore një dhe politike në kuptimin e organizimit pensionistëve e ka vënë zotin Rama në një siklet shumë të madh dhe e ka detyruar që të mos jap llogari, të mos thot çfarë do të bëj ai dhe qeveria e tij, por të shaj kundërshtarit e vet, në këtë rast Lëvizjen Bashk. Minimumi jetik është premtuar nga të gjitha qeverit. Në çdo fushat ne dëgjojmë për përcaktimin e minimumit jetik, po fatkesisht edhe pas 34 vitesh, Shqipëria është një ndër të paktat vende në Europë që nuk e ka të përcaktuar minimumin jetik. Dhe ka pak gjasa të ndodhë, edhe sikur Rama mos jetë më në pushtet, sepse ju e dini që është një kosto shumë e madhe. Pse e premtojnë të gjithë dhe askush nuk e implementon, askush nuk ka vullnet për ta çuar deri në fund? Edhe një herë, minimumin jetik se ka premtuar askush për para se ta shtronë Televizja Bashk për diskutim. Për herë të parë, flas partitë politike, në vitin 2023, Lëvizja Bashk, në fillim vitin 2023, ka quar projekt ligj të minimumit jetik në parlament, me firmat e 21.000 qytetarëve. Sigurisht, pasi ne hedhim një hap, të tjerët na imitojnë, sepse e shohin që është një çështje shumë e rëndësishme. Tani, minimumi jetik ka disa komponentë.
do thot sigurimin e të ardhva minimale për çdo njeri nevojë. Ka kategori që janë objektivisht nevojë dhe duhet ta kenë në të gjitha rastet, si për shembull personat me aftësi të kufizuar, që marrin një mbështetje qesharake nga shteti, diku te 100 mijë lekë vjetra apo një çik më shumë. Ka kategori tjera që do ta përfitonin si pensionist që kanë pension minimal sot 85 mijë lekë të vjetra. Ka pastaj kategori të cilat mund ta përfitonin përkohësisht derisa të integroheshin në tregun e punës. Gjithsesi unë dua ta lidh minimumin jetik me pensionet. Si kur të vendosni minimumin jetik dhe pensioni minimal të ishte sa minimumi jetik që sot llogaritet dediku 200 mijë lekë të vjetra dhe çdo pension tjetër të rritej me të njëjtin marrë sa rritet pensioni minimal tek minimumi jetik, kjo do t'i kushtonte shtetit pak a shumë, është llogari e paraafërt, diku te 900 milion deri në 1 miliard euro në vit. Është e njëjta shifër. Studioni raportet tek kontrolli i lartë shtetit është e njëjta shifër që kontrolli i lartë shtetit thotë që vidhet apo shpërdorohet çdo vit në Shqipëri. Pra e kupton, sikur ne vetëm korrupsionin të luftonim, vetëm abuzimin të luftonim, do të mund siguroheshin parat për vendosjen e minimumit jetik dhe për rritjen e pensionit minimal dhe pensioneve tjera. Po mos harro diçka, shteti mund bëjë dhe shumë gjëra tjera. Shqipëria sot është nga vendet e para në Evropë dhe nga ndërtparat në botë për informalitetin e punës. Sipas organizatës ndërkombëtare të punës, 50 deri 56% e atyre që punojnë në Shqipëri punojnë në Zez. Të gjitha këto janë kontribute të munguara në skemën e sigurimeve shoqërore. Mesatarja prapë e vendeve të Ballkanit, po referohem vendeve si Serbia apo Maqedonia, është 20%. Sikur ne ta çonim informalitetin në punë, sa Serbia dhe Maqedonia do të pasuronim goxha skemën e kontributeve shoqërore. Sot Shqipëria ka një nga raportet më të ulta midis atyre që paguajnë, punojnë dhe paguajnë kontribute. Edhe Zoti Rama. Zoti Rama bën si analist. Deklaron pagat e sakta. Zoti Rama ka 11 vjet direkte kontributa. Ka 11 vjet e 2-3 muaj që është kreu i Këshillit të Ministrave. Në 11 vjet e disa muaj nuk ka bërë asgjë. Më kuptoni, ne sot kemi një nga raportet, po thoja, më të ulta midis punëtorëve që paguajnë kontributa dhe pensionistëve. 1.17:1. Standardi i vendeve tjera të Evropës është 2:3:1. Kush e ka fajin për informalitetin punë? Kush e ka fajin për faktin që popullata në mosh pune, arratiset nga Shqipëria si në vitet 90. Më kupton, zoti Qori, pikërisht këtu, thuhet se 700-800 mijë shqiptarë janë larguar përgjatë këtyre viteve. Pra, mungojnë kontributet e tyre. Po ata nuk u larguan se ura lotaria, ata u larguan për shkak të keq qeverisjes. Zoti Rama është përgjegjës për këtë gjë. Zoti Rama bën sikur është kryetari i opozitës. Më kupton? Nganjëherë bën dhe si klerik, se u thot si përmarrëse ju kam lënë Allahun, nëse nuk paguani sigurimet e punonjësve. Kini parasysh diçka, quhet ligji i sigurimit të detyrueshëm. Pagesa e sigurimeve për punëtorët është e detyrueshme në Republikën e Shqipërisë. Që thot dikush po bën punën dhe s'ka bër punën për vite të tëra. Dhe ky person quhet Edi Rama. Tani Edi Rama në vend të jap llogari, sepse është i vënë me shpatullën mbas muri, përpiqet të ridikulizoj ata që thon, "Mor zotri, lutem jep llogari, pse s'e ke bër këtë gjë?" Dhe si ke guximin apo fytyrën që të thuash, këtë që unë se bëra për 11 vjet e ca, do ta bëj në mandatin tjetër apo në mandatin. Nuk e di, a ke vënë sa qesharak është premtimi i Ramës se pensioni minimal do të shkojë 150 euro në vitin 2030, që edhe aq do jetë prapë nën minimumin jetik. Është qesharak sepse një pjesë e mirë e pensionistëve nuk dihet a do jetojnë apo jo deri në vitin 2030. Praktikisht Rama po thot diçka që e ka menduar prej kohësh. Ai mendon një që pensionisti kam në xhep, kështu që është e vetmja kategori sociale për cilën nuk kam nevojë të harxoj asnjë minutë mendim.